Unë kam konsideruar veten gjithmonë si një nomade e vogël që mund të përshtatej kurdo që të më hidhje. Mendoj që i gjeja të përshtatjen time dhe i përshtatem shumë mirë çdo ambienti, çdo shtëpie, por është shumë e rëndësishme ajo shtëpiza jote që ti ke ndërtuar. Para 2-3 vitesh kjo ishte shtëpiza ime, ishte me motrën dhe vllajin, edhe me vajzat e tjera që mund t'i mëritur. Vitet e fundit është me bashkëshortin tim, edhe me macën tonë të vogël. Okej. Që kemi, sepse unë mendoj që po, familje mund të jetë patjetër. Familja ka është një dimension shumë i gjerë. Dhe është shumë të rëndësishme, siç e kam të rëndësishme anën profesionale, të qeni të pavarur, të zhvilluar të misionit që un kam dhe bëj me shumë kënaqësi. Ashtu e kam të rëndësishme edhe pjesën personale të krijuarit të kësaj shtëpisë sime të vogël që në të ardhmen e shoh me shumë pozitivitet dhe mendoj që do jetë